Në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit ka zhvilluar punime dyditore konferenca e dytë ndërkombëtare për menaxhimin e marketingut me temë Komunikimi dhe menaxhimi i marketingut digital. Në të kanë marrë pjesë studiues nga 15 shtete dhe 38 universitete të ndryshme, kombëtare dhe ndërkombëtare. Gjatë seancave të konferencës janë referuar 135 punime nga 220 pjesëmarrës. Në qelin e punimeve të konferencës ka përshëndetur rektori i këtij universiteti, Ksenira Sotirovski, e cila tha: I Durrësit, siç e dini, është universitet i ri, një nga universitetet më të reja në Shqipëri, por është një universitet me shumë energji dhe me shumë ambicie dhe shumë i vendosur për të nxjerrë në treg student cilësor, për të dhënë shkencës shumë kontribut dhe për të rritur këtu brenda qytetarë të denjë për vendin tonë dhe më tej. Lidhur me punimet e kësaj konference, Ervin Myftarej, përgjegjës i Departamentit të Marketingut këtë universitet, është shprehur se këtë vit është zgjeruar pjesëmarrja e universiteteve të cilët janë universitetet e njohura vendase dhe të huaj. Këtë vit kjo konferencë ka një temë të veçantë, tema ka të bëjë me lidhjen e shkencës së marketingut me zhvillime teknologjike. Sepse në arenën ndërkombëtare ne shohim sot që këto shkenca ndërthurën me njëra tjetrën. E duke qenë se këto shkenca ndërthurën me njëra tjetrën, edhe departamenti ynë në përgjigje të këtyre zhvillimeve ndërkombëtare sjell të konferencë. Një pjesë e rëndësishme e konferencës janë dhe studentët, sidomos studentët e masës shkencor. Studentët e masës shkencor, përveç se janë të pranishëm për ta ndjekur konferencën, ata janë ftuar të jenë dhe pjesëmarrës me punime dhe me referime shkencore. UAMD është thyer prej vitesh në një qendër të shkëmbimit të eksperiencave shkencore ndërkombëtare.